Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Spitali i përgjithshëm në Pej ka suspenduar 7 punonjës të spitalit dhe është duke zhvilluar procedura disiplinore me qëllim të zbardhjes të rastit të foshnjës së vdekur, e cila dyshohet se është futur në lavatriçe. Zëdhënësi i prokurorisë në Pej Shkodran Nikçi ka thënë se prokuroria është në pritje të raportit nga inspektorati shëndetësor. Prokuroria e krimeve të rënda së bashku me inspektoratin shëndetësor ka ndalur vend ngjarjes në rast se janë ndërmarrë disa veprime ku jemi në pritje të raportit të inspektoratit shëndetësor për të vazhduar me tutje. Ju keni kontaktuar sigurisht sot edhe me prindrit e foshnjës. Çfarë kanë thënë prindrit? Realisht ka qenë takim konsultativ mes prokurorës së qeshtes dhe prindrit të foshnjës, në rast se njëti është informuar lidhur me këtë proces se ti mund, dhe është njoftuar se do të bëhet informuar lidhur me procesin e tij deri në fund. Ka dalur edhe ekspertët e forenzikës kanë dalë në vendin e ngjarjes? Janë ndërmarrë veprimet të caktuara, me rast se si thash janë jemi në pritje të raportit nga inspektorati shëndetësor dhe veprime të tjera timore, dhe pasi të paramendojmë këtë raport, atë do të vazhdojmë me tutje. Për rastin e foshjes në Pej është deklaruar për RTK-n përmes telefonit edhe ushtruesit e tyre së drejtorit të SHKUK-s Pranvera Zeinullahu, e cila ka thënë se qysh javën e kaluar është njoftuar se komplet stafi që kanë qenë të involvuar në këtë rast të dyshimt janë suspenduar. Ajo shton se është duke pritur edhe raportin e inspektoratit shëndetësor dhe varësisht nga i do të merren masat të tjera. Do të kalojmë me informacione rreth situatës në veri të vendit, atje për sot është paralajmëruar të mbahet protest. Për të 13-ën ditë me radhë, barikadat vazhdojnë të mbajnë të bllokuar rrugët që qojnë drejt pikave kufitare në Jarinje e Bërnjak. Barikadat po u pamundësojnë lirinë e lëvizjesve të serbëve që jetojnë në atë pjesë, të cilët e pohojnë në këtë vetëm prapa kamerave. 9 barikade janë vendosur gjithsej, sulmet kundër ekipeve të medjeve po vazhdojnë, sikurse po vazhdojnë edhe shpërtimet e kohë paskoshme. Përveç rrugëve që kanë mbetur të bllokuara, në Jarinj kanë mbetur pa ndërime edhe policët e doganierët e Kosovës. 9 prej policëve tashmë janë larguar nga atje nga kfori për shkak të sëmundjeve kronike që i kanë. Sindikata e policisë kërkon sërish nga institucionet që të bëhet zgjidhje kolegëve të tyre që të zëvendësohen. E policia Kosovës përmes një komunikate ka bërë të ditur se kërcënimet dhe rrezikimi i sigurisë qytetarëve në pjesën veriore të vendit ka krijuar rrethana të domosdoshme në ngritjen e kapaciteteve policore, në menaxhimin e situatës së sigurisë dhe parandalimin e aktiviteteve kriminale. Sipas policisë, përveç angazhimeve aktive, janë vendosur edhe pika kontrollit automjeteve në për qytete dhe akse rrugore. Ditëve të kaluara ka pasur informacione, raportime dhe publikime në medje lidhur me rëmbimin, rrahjen dhe keqtrajtimin e disa qytetarëve serb nga pjesëtarë të strukturave kriminale në pjesën veriore të Kosovës dhe se policia është duke i trajtuar me seriozitet këto informata, thuhet ndër të tjera në njoftimin e policisë. Fori beson fuqishëm se përdorimi i dhunës dhe sjellja agresive në veri për të ndikuar në vendimet politike në Kosovë është i papranueshëm dhe perceptohet si provokim, duke shtuar se është përgjegjësi e të gjithëve që të garantojnë sigurinë kolektive të rajonit. Kfori thot se e ka shtuar pranin në pikalimin kufitar në Jarinj. Ky shtim ishte i nevojshëm, duke pasur parasysh raportimet e fundit për praninë e supozuar të mundshme të grupeve të organizuara kriminale që ishin përfshirë në protesta, thuhet në njoftim. Në një komunikat për medje, Kfori ka treguar edhe për stërvitjet e fundit të mbajtura në kampin e Novosellas. Kuvendi i Kosovës sot do të mbajë 2 seansa plenare dhe 1 seansë jashtëzakonshme. Në seancën e radhës do të bëhet shqyrtimi i dytë i projekt ligjit për zyrtarët publik dhe atij për pagat
në sektorin publik. Të dyja prej këtë ligjet do të shqyrtohen sot me procedurat të përshpejtuara në kuvendin e Kosovës. Kështu kanë votuar deputetet e shumicës parlamentare, donë se këtë formë e kundërshtuan deputetet opozitar, kurse seansa jashtëzakonshme fillon orën 12 dhe rend të ditës është shqyrtimi i strategjisë energjisë të Republikës së Kosovës për periudhën 2022-2031. Të nërërë shikues kaq për këtë edicion të lajmeve, bashkë do të takohemi në edicion në rësë 9. Miru pafshim.